Nuk ka reciprocitet në këtë punë. Se jemi të vegjël, jemi të dobët. Bravo. Se jemi të vegjël dhe të dobët. Nuk kanë ardhur grekët për të punuar këtu dhe nuk e di çfarë do ndodhte. Kanë vajtur shqiptarët për të punuar. Nuk është se unë se mbaj veten për patriotë, më thash. Por ka një realitet. Gjithë politika shqiptare, të gjithë të mëdhejt e Shqipërisë, kanë qenë super servil ndaj grekëve. Edhe për problemet e qeverisë në krahasim për ballë Evropës, se grekët vinin vetën sa të donin, po dhe për probleme personale. Kanë dashur të mbajnë mirë me grekët, kjo është fakt. Kanë qenë të vetmit komshi tanët që janë antarë të bashkimit Europian, kanë qenë të NATO-s dhe këte kemi vënë re, nuk është rasti parë kjo. Që vëmre, por sot nuk ja vlente. Një u vra dhe erdhën, këtë nësa ishin, 4-500, po të përplasëshim këtu dhe me siguri kishte njerës me armë, policia mund t'i këtë... Ka njërë me armë në teritorin Shqipërisë? Sigurisht. Përse, mund t'kallosh në pikë kufitare me armë? Unë nuk, s'ka nevoj t'kallosh. Sa më t'bërë një lajmë, zëllë i këtë, janë ato armë dhe asim, që se duan të përpojnë.